Përshëndetje të gjithëve. Un jam Jacqueline dhe kjo është një tjetër video e tabus për YouTube. Edhe një herë dua t'ju rikujtoj që videot e mia realizohen nga My Studio Production. Linkun e tyre gjeni edhe në Facebook, edhe në YouTube, edhe në Instagram, e gjeni kudo. Siç e dini, një nga videot e mia të fundit kishte të bënte me se si të ndihmojmë partneren, gruan që të ndiejë kënaqësi gjatë seksit. Normalisht për par kondicion duhet patjetër të bëj edhe një video për meshkujt, për djemt, për burrat. Pra, si të ndihmojmë partnerin, burrin në këtë rast, që të ndihmojmë më shumë kënaqësi gjatë marrëdhënies tonë seksuale. Normalisht për të folur për këtë, në videon e kaluar u shpjegova për vaginën, e njëjta gjë do ndodhi edhe në këtë video. Do shpjegojmë pak anatominë e penisit. Pjesa më e madhe e nervave që ndodhen në penis janë të përqendruara në pjesën e glandulos ose kokës së penisit. Kjo është e rëndësishme sepse shpesh më pyesni: "Dua që të performoj seks oral, po më vjen për të vjell." Kjo ide që sa më shumë afër mushkrive të jetë penisi, dhe aq më shumë kënaqësi do të kemi, vjen totalisht nga filmat porno dhe unë ju them gjithmonë që filmat porno ose ajo që ne shohim në filmat porno nuk është e vërtet, nuk është seksi vërtet, ata janë aktor. Kështu që në penis kemi dy pika të rëndësishme. Njëra është korona, ajo lëkura që ndodhet rreth kokës së penisit, dhe për të gjithë ata që nuk janë bërë sunet, lëkura që mbulon kokën e penisit është shumë e rëndësishme, sepse aty mund të ndjejmë kënaqësi. Kjo pjesë e penisit siguron lubrifikim dhe ka rreth 20,000 nerva. Gjithashtu, nëse me delikatesë lëviz pjesën që ndodhet midis koronës dhe frenulumit, mund të ketë ndjenja të këndshme ose tu kam dëgjuar, sepse unë nuk kam penis. Do më thoni ju, më shkruani në komente poshtë. Për ata që janë bërë sunet, lajmi keq është që e gjitha ajo pjesë e lëkurës që juve ju është larguar, ju është hequr, ju bën që të ndjeni më pak kënaqësi. Lajmi mirë është që mund të stimuloni pikat e tjera të rëndësishme për cilat unë sapo fola për koronën dhe për frenulumin. Gjithmonë mund të përdorni lubrifikant ose lodra të ndryshme. Kjo do ju ndihmojë që të ndjeni më shumë kënaqësi. Kur vjen puna te forca që duhet përdorur apo te shpejtësia, përgjigje vetme është një: duhet të pyesni partnerin. Dëshirat tona janë më nga më të ndryshmet. Penisi në fakt nuk është gjë tjetër veç se një klitor më i madh. Pra, të gjitha këshillat që ju kam dhënë për sa i përket klitorisit dhe stimulimit të klitorisit dhe forcës apo shpejtësisë që duhet përdorni në stimulimin e klitorisit, vlen edhe për penisin. Pyetje e rëndësishme: po testikujt? Besoj që deri tani e keni kuptuar që ajo është një pjesë shumë sensibël e trupit, por që padyshim mund të sjellë kënaqësi. Disa njerëz kanë qef që t'ia uprekësh, disa kanë qef që t'ia masazhosh, disa kanë qef që t'ia lëpish, disa të tjerë kanë qef që t'i thithësh. Kështu që, si ju them, zakonisht komunikoni me partnerin për të kuptuar se çfarë i pëlqen partnerit tuaj. Ndërkohë, poshtë testikujve, pra, midis testikujve dhe anusit, do të gjeni një pjesë lëkure që quhet perineum. Donjëherë kjo zonë është shumë sensibël ndaj prekjes dhe ndaj shtypjes me lehtësi. Tentojeni, provojeni. Ju siguroj që partneri juaj do friksohet dhe gjë e parë që do thotë: "Nuk jam gay." Kjo sepse i do afroni shumë rreth anusit, por i tentoni edhe një herë. Tani, ndoshta unë e di që një pjesë e mirë e juaja nuk do reagojë në mënyrë pozitive rreth kësaj që unë do them, gjithsesi unë do e them. Anusi është një tjetër pjesë e cila mund të sjellë kënaqësi shumë të madhe te burrat ose te partneri juaj. Në anus mund të gjeni atë që unë quaj pika G te meshkujt ose prostata. Prostata është padyshim pika G e mashkullit. Preferoj ta quaj pika P ama. Prostata është një gjëndër e cila gjithashtu është e angazhuar në prodhimin e spermës dhe ndodhet në bazën e penisit. Është kaq e madhe dhe është kaq e madhe, kaq është e madhe. Prostata është goxha e madhe, pra sa një kokorr pak a shumë. Normalisht duhet të sigurohesh që partneri yt duhet të jetë shumë i eksituar ose është shumë i eksituar para se ti të bësh veprime në prostatë. Si stimulohet prostata duke futur një gishtë në anus. Gjithashtu duhet të presësh që partneri yt të jetë gati dhe të të ftojë. Prostata mund të stimulohet me një tjetër penis ose me një gishtë ose me ndonjë lodër. Vetëm sigurohu që çdo lodër që vendos aty të ketë bazë në mënyrë që mos ngec aty. Çdo lodër që ju e përdorni duhet të ketë bazë. E them këtë sepse në botë ka rreth 3000 raste me njerëz që shkojnë në urgjencë sepse ju ka ngecur një lodër seksuale ose në anus ose në vaginë, mos u bë njëri prej tyre. Tani, pse do duash një masazh në prostat? Është tabu dhe njerëzit nuk dinë rehat kur flitet për këtë gjë, unë e di. Por përgjigjja kryesore është që kjo lloj kënaqësie apo ky lloj stimulimi ndryshon nga penisi që është jashtë trupit. Kjo prostata është brenda trupit. Pra, nëse je kurioz të eksperimentosh vetëm me partnerin,
edhe bashkë me partnerin ose bashkë me partnerët të tjerë, çlirohu dhe provoje, është shumë okej, askush nuk do të paragjykoj. Kaq ishte për sot. Juve e dini tashmë besoj se ku mund të më ndiqni në të gjitha rrjetet sociale, Instagram, Twitter, edhe Facebook. Tabu Blog dhe Jacqueline Legatari, bëjani subscribe Tabus në YouTube dhe deri radhës tjetër. Ciao.